Modelet më të reja të automjeteve të brendeve më të njohura ndërkombëtare po prezantohen në panajirin automjeteve Prishtina International Auto Show. Këtu janë duke marrë pjesë 12 kompani importuese me totalisht 23 brendet të autoveturave. Po thuaj se gjitha brendet janë prezente dhe me gjitha modelet më të reja të cilat i kanë në disponim për të shitur. Po shpresojmë që ky panajir do të rris edhe më të uqe shitjen e veturave të reja, si shdijet ne jemi një prej kontribuzve më të mdhej të në bugjetin e Kosovës me tatime dhe me gjitha tjera që i paguem, gjithashtu kryojmë edhe vendet të reja të punës. Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Valdrin Luka, tha se sektori automobilistik është ndër punëdhënësit që kryon më së shumti vende pune. Ky sektor vazhdon të jetë një sektor jashtëzakonisht me rëndësi për vendin, pra sa i përket aktivitetit ekonomik është një sektor shumë rëndësi të madhe, por gjithashtu sa i përket shërbimeve në këtë sektor është një ndërpunëdhënësit kryesor, pra që gjeneron vende pune në vend. Por ajo çfarë ne duhet të fokusohemi është e ardhmja e këtij sektori. Pra unë mendoj që e ardhmja në këtë sektor, pra automobilistik, është në makinat elektrike dhe për këtë iniciativë kemi filluar që në ligjin aktual të TVSH-s që është duke rishikuar, ne do ta heqim pra TVSH-n sa i përket makinave elektrike. Dhe kjo është iniciativë për ta lehtësuar pra importin e atyre makinave për të bërë më të përballueshme kostën e atyre makinave. Ndërsa ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endris Shala tha se ky panajir është shumë i rëndësishëm për tregtinë dhe ekonominë e vendit. Unë dua t'ju siguroj edhe juve në përkushtimin e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë të Qeverisë Republikës së Kosovës për krijimin e kushteve sa më të mira për juve në këtë rast si tregtar, si importues të brendeve kryesore të automjeteve në Republikën e Kosovës. Është zakonisht shumë i rëndësishëm për tregtinë dhe ekonominë e vendit tonë. Një ndër kompanitë pjesëmarrëse në këtë panajir është Automita, me gjithsej tri brende të njohura të veturave. Renault, Nissan dhe Dacia. Këto si aliancë në nivel botëror janë marka alianca më e madhe në botë në prodhimin e veturave. Nështa edhe e keni pa që dy vitit e fundit e njëta zotëran edhe në Kosovë, që dy vitit e fundit njerë Dacia, njerë Renault, vetura më e shitur në Kosovë, edhe ne si Automita jemi korporata më e madhe në Kosovë që miremi me përfaqësimin e brendeve të markave të autoindustrisë. Jënë ofertat më të vëlishme, i kemi 15 modele të prezentume. Panajiri i automjeteve Prishtina International Auto Show do të jetë i hapur deri më 5 prill në orën 20.